Plazhi Fortesave historikisht ka qenë mjaft i frekuentuar nga banorët e qytetit të Pogradecit, ndërsa sot të njëjtët shprehin se kjo pjesë e liçenit është lënë pas dore dhe pa mirëmbajtje. Si një vend për slodhje dhe ujë të kristal, kjo plazh ka qenë tepër i synuar, kryesisht nga pogradecarët. Sot pushuesit shprehin jashtë kamerave se në këtë zonë nuk ka pasur vëmendje dhe se autoritetet duhet të marrin masa imediate për pastrimin e këtij plazhi. Liçeni është një art, është një kulturë, është një pasuri që nuk ka burrë në ta kënd botë. I lutem shumë bashkis ta pastroj, punëtor ka, argat ka, e t'i vudi në pun, e t'a bit gjam. E shkulturë e veçantë. Plazhi është i mirë, po si vetë nuk ka kam patur koha. Po tu, po ti t'ko e mirë, plazh ka, edhe popullet që kulturuar, i respektojnë ata që vinë nga jashtë, edhe i duam ata që vinë nga jashtë. Që të bëjmë jetë më të bukur, më të sukseshme, e më të pasur në jetën tonë. Pavarësisht haresës nga institucionet dhe mungesës së vëmendjes, ky plazh vijon të frekuentohet si një formë apeli për një ndërhyrje sa më të shpejt për abilitimin e zonës. Ndërkaq, jo vetëm mungesa e vëmendjes nga autoritetet, por edhe vetë pushuesit janë kontribuesit e dëmtimit të plazhit nëpërmjet ndotjes që shkaktojnë nga hedhja e mbetjeve.